Po vazhdojni me qëndru me hashtag Gjessin, ta shu për intervjusën e dytë në studio, do flasim për një konferensë për uh, sigurin kibernetike Cyber Zero, e cila du të mba gjatë kësaj jave, më konkretisht gjatë të ejtës dhe të prandës, se për të folion më në detaj e saj për kësaj konferenës e kemi tëftuar e dona podvorica nga shqoqata kibernetike ACA, e cilës po i themi mirë me Gjessin. Mirë më nëgjesi, dhe mirë më për gjithë shiku si të uaj. Gjithë më kemi në studia. Falem dirit dhe për mëani. Gjatë më këtyre ditve ke qenë shumë aktive në për media, po, jeri këthy pas, ke pas edhe shumë angazhime. Po, kam mëndu vetëm para disa viteve kur gjithë do ditë kam qenë në, në ekran, gjithë do ditë është dashtë me mëndu si do të duke mësot, që farë duhet me vërë sot e tjera. <laughs> Ju ke këthy prapë këtyre më duket. Po, mua po, besoj më shumë. Ok, e tona, të ndalimi të konferenca e cila vetë se tregova, sa, e cila do t'i kushtohet sigurisë kibernetike, Cyber Zero. Edhe këtë edicion? Po, atëherë konferenca ndërkontare për siguri kibernetike dhe privatsi, si vjetë bëm bashkë 60 panelist në 9 panele diskutuese dhe presim një audiencë për e njëmi personave nga komuniteti për siguri kibernetike dhe privatsi, institucionet publike dhe private, bankat, kompanit e sigurimeve dhe gjdo individ, institucion tjetër që ka për interes të di më shumë rrës sigurisë kibernetike dhe privatsis pra mbrojtjes e të dhënave dhe mbrojtjes e gjithë shka jesi të dhëna që ne kemi aktualisht në botën virtuale, një jetën virtuale, nëse mm -hmm. mund të më kështo pra në mënyrë elektronike. Pa. Cyber Zero është menduar si një koncept në kuadrë të kësaj konferenësë që do të uabëj më djetë të gjithve, në këtë ras jo vetëm audiencës që do të jemë pjesë e klan arenas dhe konferenësës tonë, por edhe gjithë atyre që këto ditë kam pasë rasin të marim më shumë informacione për konferenësën tonë që ne në këtë kohë duhet të kemi zero besim të gjithë shka që qarkullon online dhe zero besim në gjithë gjithë që lidet me me privatsin tonë. Në javën e privatsis që shënohet, o thotë gjatë kësa jave, prej sot e tutje, ne kemi bashkërëndu disa aktivitete cilat ne si pra si shoqat kibernetike shqiptare, i finalizojmë të ejnëtën dhe të premëtën në bashkëpunim me ambasadën Amerikani në Prishtinë dhe të premëtën po ashtu në bashkëpunim me agjensionin për informim dhe privatsi me cilin kemi organizu disa panelet cilat lidhen me edukimin sa i përket privatsis, ku janë sfidat në këtë fushë, dhe cilat janë sulmet më të shpeshta digitale në cilat ne mund të përbalemi në këtë kohë, dhe jo vetëm ne, por e gjithë bota pasi që uh, kë shekull konsiderohet si shekull kur luftohet uh, në mënyrë digitale, pra për me sulmeve digitale. Po, përmendet që do të marim pjesë shumë persona, shumë biznese, kanë të regua ta që kanë po sfida fida gjatë gjithë rukëtimin të tyre saj përket sigurisë kibernetike. Janë kërsnuan do njëherë, është se nuk të dhenat? Po. Absolutisht, në synimi i komunitetit për siguri kibernetike dhe privaci është të bëj bashkë të gjitha ato uh, kompanitë të cilat kanë synim mbrojtjen uh, uh, kibernetike, mbrojtjen online dhe mbrojtjen e privacis në anën pa. tjetër që po ashtu um, vedisojnë qytetarët dhe e kam pikrisht të koncept, por jo vetëm kaqë, sepse në, në konferenësë ndërkomtare për siguri kibernetike dhe privaci këtë herë, mm -hmm. si edhe vitet të tjera rëndom, kemi synim dhe tashmë kemi marë uh, konfirmimin se do të kemi disa prej kompanive më prestigjozët të cilat prodhojnë produkte të cilat na mbrojnë neve në uh, botën virtuale, do të të mbrojnë të dhenat tona elektronike dhe që janë produkte të cilat janë të trendeve të reja më inovative, dhe që mund të përdorin institucionet publike, ato private, mm -hmm. jo vetëm në Kosovë, po ku dhe në përbot për të mbrojtur të dhe në e tyre online, për të mbrojtur bizneset e tyre. Po, ka e më këtyre kompanive? Po, cila për shambull së... është kompanija Fortinet, një prej kompanive më presigjozën, më të njohura në botë, që edhe si vjetë vjenë kuadr të këti edicionit të konferencës Cyber Zero, për të njoftuar më shumë për produktin të e vetë më të ri, mm -hmm. sa i përketë mbrojtjes online dhe surmeve digitale dhe për të shpalosur gjdo gjë që është ere në këtë fush dhe për sfidat me cilat aktualisht për balët bota në këtë lëmi. Po, po përsa interesi ka qenë i malë nga të gjithë me qenë se keni pasë dhe trajnume, trajnime të shumë po, ta që keni krye në kompani të ndryshme, vetëm vetëm për të informuar sa i përket këti aspekte. Po, e, si sh, po e përmend dhe ti, e, konferenca Cyber Zero këtë her vjen si pjesë e projektit media dhe qëndrueshmëria e sigurisë kibernetike, një projekt të cilin e ka përkrahur financiarisht ambasada amerikane në Prishtin dhe që ka asistuar mediat në pjesën teknike, në pjesën e sigurisë kibernetike. Ne kemi testu disa media, ndërto edhe të shtatë për të parë se ku i keni dopsit në infrastrukturën online dhe ku janë pikat juaj e më të dopta me përkrahur këtë rast ne kemi dhënë edhe rekomandimet për mes një raporti se ku duhet tjeni më vigilant dhe cilat janë ato halka që duhet ti përmirësani, ti forconi më shumë që të jeni të mbrojtur online. Mos harojmë që sulmet e tila din të ndikojnë kompanit në të rast edhe mediat jo vetëm në, si dëm ekonomik, por edhe në aspektin e imajit, për shambu logarit në këtë kohë, kur ne jemi drejt për drejt në, në të shtatë dhe po flasim për këtë qështje, mund të ketë një grupi që aktuar njerëzisht të cilët një nuk i njohim që mund të koruptojnë gjithë shka që po ndodhë online aktualisht dhe që e e korupton gjithë shka që pëndohë drejt për drejt në programin tuaj dhe të vendosë nën logon tuaj një përmbajtje të caktuar e cila nuk, nuk e përshar. ka dritën e gjelë bërë të institucionit tuaj, të politikës tuaj editoriale uh -huh. dhe thot, dhe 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 si uh, shoqat uh, kibernetike jemi duke u munduar që të jemi shumë aktiv në pjesën e edukimit uh, jo vetëm të medjeve për atës e qëfar mund të ndodhë në rrasa ta përbalër me një surnë mm -hmm. digital, por edhe të institucioneve të tjera pa e haruar këtë rrasë edhe uh, pjesën e edukimit të fëmijeve, do të kemi një panel të veçant uh, që fletë për bulizmin online, ju e dini qëfar ka bërë TikTok vitet e fundit dhe është një trend tejet negativ për fëmi e mm -hmm. tonë, bulizve i dita ditës, për këto kemi ndërtu një panel që po ashtu përfshin policinë e Kosovës dhe institucionin mm -hmm. për hetimin e krimeve kibernetike që do të tregoj më shumë për atëse qëfar po ndodhe si mundet Kosova të mbrohet në, në këtë aspekt, ka disa vendë në botë që kam fillu një iniciativë për të ndaluar TikTok-on dhe përdorimin e ti në, në vendet e tyre, pikrish për shkak të dëmi të madhë negativ që po, që po e bën këj rjetë social të, të fëmije tonë dhe të, të gjitha moshët. Po. Në bazë punës dhe të rrëtë që keni pasë mm -hmm. dhe gjithë hullumë timi, cilat kanë qenë gjithjet që keni hasë? ku kemi ngecje. Po, ne kemi qenë në disa medje uh, gjatë uh, vitit uh, që lëm pas prej vjeshtës, uh, pra nga shtatorje e tutje, kemi, uh, kemi skanu 7 medje uh, duke përfshi dhe kanalin uh, tuaj, me gjitha këto gjetje nuk kanë nuk kanë qenë për publiko, ne nuk i mm -hmm. kemi bërë publike, po. kemi, kemi dërguar vetëm raporte konfidenciale tek kë uh, udhetsit mm -hmm. uh, e, e medjave në cilat kemi bërë skanime dhe po ashtu një një verzion pa, pa përmendur emra dhe me statistika se ku janë dobsit kryesore, ne mm -hmm. do të prezentojmë në ditën e partë të konferences të ejnëten, Tanzera Bazi, drejtari shoqatës tonë, do të bëjnë një prezentim të të gjitha gjetjeve ku po ashtu janë përfshirë dobsit dhe i për mm -hmm. rekomandimet në lidhje me atëse ku duhet përmjërsohën kompanitë medialen të rast, për të mos qenë cak i sulme online, ne mund të jemi gjithmonë cak i mm -hmm. këture sulmeve, me gjitha të kur kemi kriju infrastrukturën e duhur, kur kemi marë më heret masat e nevojshme, dëmi mund të jetë më i vogël, dhe kur dëmi më, është më i vogël, rikuperimi është më shpejt i mund shumë, se sa shembja e komplet një diçka që ndërtohet për vite dhe sigurisht dëmton jo vetëm një pa. përsëm, por gjithë kompaninë, gjithë profesionistët e, e biznesit. Po, ndërtona, saj përket institucioneve, ka qenë të qasme, kanë qenë bashkëpunuës, saj përket kësaj pjese, me qenë se tjetë Komun... që shpesherë dhe institucionet janë sa kisulmeve të tila. Ndo njëhen, na duke të sikurim punohemi shumë, por e kemi vetëm për shkakt aspektit pozitiv, si dhe saj se qëfar shohim në trendet botrore do të thotë jemi shumë të interesuar që të rrisim më shumë vigjilencën, që të vëdisojmë sa më shumë institucione publike e private në mbrojtjen e të dhënave të tyre, por edhe privatësisë uh, së të gjithëve. Ju e dini, ka kompani të shumta, banka, biznese, kompani sigurimi që kanë të dhëna tona konfidenciale. Uh, për shembull, vitin e kaluar Shqipëria është përballur me një trend të tillë të daljes në publik të pagave të... Dhena personale. Po, dhe po ashtu janë jan përbalur me një situatë kur është paralizu gati komplet sistemi uh, online në një kohë kur asë uh, Kryeministri Edi Rama nuk ishte në Shqipëri dhe uh, kjo do tjetë po ashtu një tem që diskutohet uh, në një nga panelet tona mm -hmm. diskutuese uh, të ejtën dhe të premtën kur do të kemi tëftuare dhe policin e shtetit shqiptarë dhe ekspert të tjerë të cilët vinë nga kompani të mdha të botës e që mm -hmm. këtë herë ne kemi prejkur edhe diasporën shqiptare, jo vetëm sa për t'i bërë pjesë të konferensës të por për fatin e mire të madhë që këta njerës, këta të rinë diaspora jo, në dëmë të dje me vajza treja që janë lindë dhe rritë në përbendet të ndryshme të Evropës dhe në Amerikën e largët, janë pjesë e kompanive prestigjose, në botë, jo vetëm si staf i thjesht, nëse mund të them kështo, pa. por që udheqin departamente të mëdha dhe bëjmë politika të rëndësishme në kuadrë këtyre kompanive që janë pjesë e teknologjisë informative në botë, kemi njerëz në Google, që do t'i kemi mm -hmm. si vjet në Kosovë dhe në disa kompanite tjera të rëndësishme. Okay. Që uh, do thëtë prodhojnë produktet më të rëndësishme për mbrojtje online. Do tjetë një konferenci për masave zhigante me po, afro një mi pjesë marës për mende nga fusha e kompani duket, prestigjose gjithande i botës. Dhe po ashtu uh, gjithë shka që uh, kemi vendos me, me bo këtë vetë është lehtësimi atyre që duan me qenë pjesë e konferencës mm -hmm. tonë, prandaj kemi lënë enda aktiv një link ku njerëzit mund të registrohen për të rezervuar një një bilet në një nga panelet tona diskutuese, oh, sepse... Ka ko akoma, dhe më thënë ko, që t'jenë pjesë kësaj konferenca. Po, kush do që klikon në Cyber Zero, eventualisht në shoqata shqiptare kibernetike, mm -hmm. do të gjejë aty një link uh, ku mund të, uh, të aplotsoj dhe të bëhet pjese e konferencës tonë. Po, Nuk duha... Nuk duha... Nuk duha... Nuk duha... që duha... Nuk duha... Nuk duha... Nuk duha... Nuk duha... Nuk duha... Nuk duha... Ka kriteria... Do vështir të vështirë që të funksionojmë në këtë formë, me gjithë atë do, do të kënë njerës të fushës, zyrtarë mm -hmm. të mbrojtjes të të dënave personale, mm -hmm. njerës që janë vinë nga bote e teknologjisë informative, mm -hmm. studentët, um, um, profesionistët e IT-s dhe uh, të tjerë që po ashtu janë të kyqur në institucionet publike dhe që udheqit departementet që lidhen me fushën për cilën mm -hmm. konferenca nështë do të diskutoj për gjatë dy ditve. Mos harrojmë përmendim garen e madhe të hakerve, ne të enjën e legalizojmë hakimin online, por jo për të gjithë, vetëm për faqet me cilat kompani dhe faqet me cilat ne kemi vë një dakordancë, mm -hmm. në lidhje me atës e a mund të testojmë faqen e tyre për të parë se cilat janë dopsit e tyre në internet mm -hmm. dhe për të gjitha dopsit që gjendën këtë ditë në mm x faqet, du të oja 10 faqet me cilat ne jemi dhe kur fillemisht, mm -hmm. uh, uh, hakeret tanë uh, shpërblehen me 20.000 dolar nga ambasada amerikane në Prishtinë, që është një, një qëshmim ko gja i madhë dhe që um, si të them, uh, si interesim të vazhdushum të shumë shum djemve e vajzave të rejate cilat janë të kyqur në fushën e sigurisë kibernetike. Edhe një motiv ekstra. Absolutisht. E, për vajzat kemi mendu po ashtu veçanë, sepse ne këtë vetë kemi themilu një qmim që ndajmë për Uh, ekskluzivisht për vajzat, edhe mm. për këtë qëmim në kandihmu e për këra ambasada Amerikanë në Prishtin, linku është enda aktiv për të gjitha mm. ato vajza uh, të reja, por edhe uh, të moshësime, për shembul që A. kanë uh, kontribu në fushën e sigurisë kibernetike e privacisë, kanë krihu mm. ndonjë aplikacion që kanë dihmu komunitetin, ndonjë produkt që A. e ka lehcu e uh, mënyrës që funksionohim online mm. në gjithdo gjë në ditët e sotme dhe një juri profesionale do të ndaj të reqmime për këto vajza, aplikimi është ende i hapor dhe unë inkurajoj të gjitha vajzat e reja që duan me qenë pjesë e konferences tonë dhe, dhe të fitoj një qmim koha dërë të Cyber Zero të aplikojnë në linkun që po ashtu e gjenë online. Po, janë të shumë ta në numën, me qenë se ta shumë numën i vajzav të cilët në prevesionin cilat nështë ta janë konsideruar dhe janë darë si pas gjenis, ta shumë duke që është ty e gjitha Kemi jo. Kemi vajzat tjash zakonshme që janë përfshirë në fushën e sigurisë kibernetikë. Shklorenta Janushi, për shembul, një prej njeqen vajzave me influencë të madhe në sigurisë kibernetike e mm -hmm. privacinë në Evropë Uhum. dhe Drinusha e disa vajzat e tjera të cilat po ashtu kanë themelu organizata ku bëjmë bashk vajzat e reja në Kosovë që kanë dëshire, kanë pasion me qenë pjese e fushës e teknologjisë informative dhe çka është më, më befasuës dhe është fakti që ne vitet e fundit shojim që të rinët tam po dëpërtojnë fuqishëm e shpejt në në fushën e teknologjisë informative, ku do në përbot duke qenë profesionistë zot dhe te për të mdajnë. Po, me qenë së është një da prej fusha vendoshta ku së më shumë edhe ka siel të hyra edhe ka interesim të manë nga të rinjën të Kosovës, pa dushim që është një mundësi e mirë për gjitha ta që të vinë edhe të informojnë me në detoaj ndoshta ndushta sa i përket kësaj përshë. Absolutisht, ne, ne presim të shtatë dhe të gjitha mediat e tjera që kanë interes të jenë pjese e konferencës së ndë, të marin informacionet më të reja saj për ketë trendeve më të reja të mbrojtjes mm -hmm. online, jo vetëm të sistemeve tona elektronike, të dënave tona elektronike, por edhe të privatsisë son në Klan Arena të ejnëtën dhe të premëtën në këtë javë, kur uh, bëjmë më shumë për privatsinë tonë. Ok, do nga falim shumë për gjitha këto detaje, po përsa i prisni gjitha ta pjesë me dual hapur të ejnëtën dhe të premëtën. Absolutisht, jenit mirë së so ardhur. Kërënësia është jona.